Në takimin e djeshëm, si kurse ishte para në rend të ditës, ka qenë qështje e prokurorit të posachëm, i cili do të meret me zbardhjen deri në fund të mega skandalit të shkaktuar nga përgjimet në masë. Burime të aferta me pjesmarsit bëjnë të ditur në kushtë anonimiteti se nuk është folur as për kompetencat e as për emra kandidatës potencial. Grupet e punës me këtë rast kanë dëgjuar kreun e shoqatës së prokurorve ndërkomtar, James Hamilton, për kornizat e fushveprimit të prokurorit të posachëm, i cili do e mos që të gjitha përgjimet do të duhet të janë nështroj një ekspertize të besueshme për të gjitha palet e implikuara. Në funksion të kësaj, nga pala jonë nuk përja mundësia që prokurori i posaqëm të kjetë si bashkëpuntor edhe një grup ekspertështë të huaj, për çka ndihme në vete kanë ofruar edhe bashkimi Evropian edhe shtetet e bashkuarat të Amerikës, respektivisht komisioner i zgjerimit Johannes Hahn dhe ndihme sekretarja e shtetit Victoria Nuland, gjatë qëndrimit të tyre të fundit në shkupë.

I never plan anything we continue the talks. I'm always optimistic as I told you and I remain optimistic, very optimistic so there will be progress certainly also in the coming weeks we continue the work. Si do qoftë është për të pritur që gjatë kësaj periudet të ketë ngritje e rritje të tensionit politik në skenën e vendit, Para lajmërim për këtë janë kërkesat e fundit të socialdemokratëve apo edhe premtimet e kryeministrit, pa anashkaluar këtu edhe fërkimet në blokun shqiptar.